Një pyetje që i drejtohet presidentit, por që nëse do të ishte mundësia, të doja një përgjigje edhe nga kryeministri Rama. Ju propozoni një mekanizëm të ri për jo për antarësimin e vendeve si Shqipëria apo vendeve tjera të Ballkanit Perëndimor, por që i mban afër këto vende me Bashkimin Evropian. Pse harxhohen kaq shumë energji për të gjetur mekanizma të rinj, metodologji të reja dhe nuk investojnë këto energji pikërisht për t'i dhënë më shumë shtys dhe në qëshor, si që thatë ju shpresoni, por ende nuk e dim, Shqipëria edhe Maqedonia e Veriut të marrin një datë për konferencën ndërqeveritare. Pse vazhdojnë të mbahet në peng Shqipëria nga Maqedonia e Veriut? Apo disa vite më parë Maqedonia e Veriut mbahet peng nga Shqipëria? Se nuk gjendet një mekanizëm që në Këshillin Evropian të ketë një mënyrë që çdo vend të vlerësohet për arritjet e tij dhe mos mbahet peng për shembull i Bullgarisë për interesa krejtësisht të politikës së brendshme. Faleminderit. No, thank you. And you are right. Faleminderit, exactly keni të drejtë. Kjo është arsyeja sepse thash që në fillim dhe dëshiroj që të riftheksoj faktin që objektivi kryesor që kam unë dhe që duhet të kemi është që të japim energji të reja procesit të integrimit në BE. Dhe prandaj është e rëndësishme që të ketë ecuri, që të zgjidhen për shembull vështirësit ose mosmarrveshjet që të fillohen, bisedat për antarësim sa më shpejt që të jetë mundur. Këtë gjë e kam thënë natyrisht, unë nuk jam 100% i sigurt se ne të gjithë së bashku 27 shtetet antare duhet marrim një vendim të përbashkët, por unë kam vendosur që kjo çështje e mënyrës se si ne po punojmë me miqtan ta vëmë në tryezë ta diskutojmë në takimin e Këshillit Evropian në qershor dhe prandaj unë them që unë mora dhe iniciativën që të ftoj miqtan nga Ballkani Perëndimor që të marrin pjesë në takimin e qershorit dhe mund të mbështeteni tek unë të shumë miq të tjerë të Shqipërisë që të bëjmë gjithçka që është e mundur për të tejkaluar këto sfida, këto probleme që sa më shpejt që të jetë mundur ne të fillojmë negociata. Kjo është një gjë, po nga ana tjetër, është skajshmërisht e rëndësishme që ne të mos presim për vendimin përfundimtar për antarësimin, po që të kemi një platformë politike. Dhe kjo mungon, ju duhet të keni rastin që rregullisht në nivel udhëheqësish, në nivel ministrash, të bashkërendoni, të bashkëpunoni, që të shikojmë se si mund të trajtojmë këto sfida që duhen trajtuar nga të gjithë ne së bashku. Prandaj ne mendojmë që është gjë e mirë që ne të bisedojmë me miqtan për këtë koncept, për këtë ide. Jo që ne të gjejmë për shumë një justifikim tjetër, jo që të shtyjmë këtë gjë, po përkundrazi që të japim një shtys më të madhe politike bashkëpunimi dhe bashkërendimi të punës. Dhe ne jemi të frymzuar nga miqtan, do t'ju tregoj një sekret, për para disa muesh, ne ishim të gjithë bashkë, kryeministri dhe unë, në Suedi, për një aktivitet shumë të rëndësishëm dhe shkëmbyem ide me njëri tjetrin dhe e bëjmë edhe rregullisht në fakt të gjë. Dhe kryeministri për shkakun më tha se sa e rëndësishme është që të përfshijmë edhe në nivel politik udhëheqësit të gjithë, pra në mënyrë që t'i kemi së bashku me 27 udhëheqësit e BE-s. Dhe unë ndaj këtë mendim me të. Prandaj kjo është pjesa asaj që ne po bëjmë, që të zbatojmë pikërisht këtë lloj qasje në mënyrë të menjëhershme, pa pritur as pak për një vendim përfundimtar për antarësimin në BE. Dhe një gjë tjetër shumë e rëndësishme, ju e dini dhe në fakt e kemi diskutuar dhe me kryeministrin sot, një ide që është shumë pranë këtij koncepti që ne dëshirojmë të fillojmë sa më shpejt që të jetë mundur e antarëve të asociuar. Pra kjo është një qasje e përafërt, një objektiv i përafërt, pra që ne dëshirojmë të më kemi formatet e duhura në mënyrë që ne të bashkëpunojmë, të punojmë me njëri tjetrin, të njihemi më mirë me njëri tjetrin, të kuptojmë gjithçka më mirë, të kuptojmë cilat janë mundësitë, vështirësitë dhe se si mund të kujdesemi për njëri tjetrin dhe kjo gjë më pëlqen, pra ajo që u tha, të kujdesemi për njëri tjetrin, të jemi shumë konkret dhe operacional. Prandaj se nuk dua të flas pafund zoti kryeministër, po me qëra fjala unë e ritheksova mbështetjen time personale dhe të plot për këtë iniciativë dhe iniciativën e Ballkanit. Është një ide e rëndësishme për të bashkëpunuar me njëri tjetrin dhe që të përpiqemi dhe që ju edhe ju së bashku pra të kalojmë të gjitha ato sfida. Një pyetje me shumë rëndësi dhe është me shumë rëndësi që të jepet përgjigja e plot pa lënë që të zërvend ideja se këtu kemi të bëjmë me një shmangje.
përkundrazi. Prej disa kohësh, unë kam diskutuar këtë qoftë me presidentin e Këshillit Evropian, me që ai e përmendi vetë këtë fakt të diskutimit brendshme, qoftë me presidentin e Francës, qoftë me kancelaren më parë, me kancelaren e ri, edhe kështu me radhë, në të gjitha kontaktet, nevojën që Bashkimi Evropian të kapërcej këtë fazë kur e gjithë marrëdhënia jonë me Bashkimin Evropian si Shqipëri apo si vende të Ballkanit Perëndimor është një marrëdhënie që kalon vetëm përmes procesit të integrimit evropian, të kapitujve apo të klasterave kështu me radhë dhe të hedh një hap më tutje për ta afruar politikisht shumë më pranë Ballkanin Perëndimor. Natyrisht, pastaj tek realitetet janë një çështje tjetër, por flasim në parim, duke bërë një integrim të menjëhershëm në aspektin politik, që do të thotë në aspektin e pjesëmarrjes së vendeve tona në tryezat evropiane, në aspektin e pjesëmarrjes vendeve tona në proceset e përgatitjeve të vendimarrjeve që lidhen me sigurinë, që lidhen me përballimin e krizave që na prekin bashkarisht, në mënyrë që të bashkëtojmë si një komunitet i njëjtë. Dhe natyrisht, brenda këtij komuniteti, vendet kanë edhe detyrimet e tyre. Nëse vendet e Bashkimit Evropian kanë një numër të caktuar detyrime si antar të plot Bashkimit Evropian, ne kemi të tjera detyrime, sepse nuk jemi ende antar të plot. Dhe ideja e antarit të asociuar të Bashkimit Evropian është një ide e cila po merr më shumë mbështetje. Natyrisht nuk e dim se si dhe kur të materializohet, por unë e kam ndjekur dhe e mbështet plotësisht vizionin e presidentit Francës për këtë komunitet të ri që vjen sot edhe më shumë në rendin e ditës si pasojë asaj që ndodh në Ukrainë. Pra, një komunitet i ri politik evropian, ku jo vetëm vendet e Bashkimit Evropian si antar, por dhe vende të tjera të jenë të përfshira, dhe kështu sigurisht për sa na takon ne jemi shumë më afër Bashkimit Evropian. Dhe nëse do të vi dita që ne të jemi antar të asociuar të Bashkimit Evropian, kjo jep fund të gjitha spekulimeve, jep fund të gjitha teorive të konspiracionit, jep fund të gjitha paranojave se ne po na mban Bashkimi Evropian aty larg, se s'do që të na fusi, se kështu e se ashtu. Kështu që unë mendoj që kjo është një gjë fantastike. Për sa i përket pjesës që ka të bëjë me Maqedoninë e Veriut, unë e kam thënë, ja thash edhe presidentit, ne jemi absolutisht në një linjë me Shqipërinë Evropian dhe deri në fund kur të kryhet dhe mbledhja e Këshillit Evropian ku jemi të ftuar të marrim pjesë dhe ku përmbyllet presidenta franceze, ne shpresojmë që Bullgaria të hapi rrugën dhe të dyja vendet fillojnë negociata formale. Në rast se kjo nuk do të ndodhë, ne do të ndryshojmë kursin, gjë që e kemi konsultuar dhe me publikun këtu, dhe një shumicë e konsiderueshme shqiptarësh kanë thënë që nëse nuk ndodhë gjatë presidencës franceze, Shqipëria duhet kërkoj të ndahet nga Maqedonia e Veriut, jo të ndahet nga Maqedonia e Veriut, po të shkëputet nga kthetrat e Bullgarisë për të qenë më të saktë. Kjo është ideja.
Përshëndetje. Dy pyetje fillimisht për presidentin. Zotë president, duket se premisa në samitin e ardhshëm të Vendeve të Bashkimit Evropian për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut duket se nuk është pozitive. Përse Shqipëria nuk ndahet nga Maqedonia e Veriut në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian? Ka një pengesë, a ka vende mes Bashkimit Evropian që janë refuzuese ndaj kësaj ideje? Pyetja e parë. Pyetja e dytë, do doja të dija cili është qëndrimi juaj për Ballkanin e Hapur. Do të isha shumë falënderuese se të ishit sa më pak diplomatik dhe më i drejtë për drejtë cili është qëndrimi juaj. Pyetën për kryeministër, kryeministrin. Zoti Rama, ju keni thënë që pas qershorit, nëse nuk do ketë një datë për konferencën e parë ndërqeveritare, do t'i drejtoni gjithë kancelarive me kërkesën që Shqipëria të ndahet nga Maqedonia e Veriut. A besoni se kjo kërkesë juaj do të gjejë miratimin e këtyre vendeve dhe vetë Brukselit zyrtar, duke marrë parasysh që Bashkimi Evropian deri më tani nuk ndan dot një datë për konferencën e parë ndërqeveritare dhe jo më të përcaktoi edhe një qëndrim nëse Shqipëria duhet të ndahet apo jo nga Maqedonia e Veriut. Faleminderit. D'abord sur la première question que vous avez posée. Lidhur me pyetjen e parë që keni bër, do përpiqem të them se kur kjo ndarje u ruan në drejtimin e anasjellë lidhur me situatën në dy vendet, natyrisht, është shumë e përligjur që në Shqipëri të ketë padurim lidhur me këtë çështje për të kaluar këtë pagesë, këtë pengesë dhe për të filluar këtë negociat sa më shpejt të jetë e mundur. Unë jam një partner dhe një mik i angazhuar plotësisht për të zgjidhur vështirësit me të cilat jemi konfrontuar. Ja kam thënë këtë kryeministrit, pas disa javësh do kemi një mbledhje të fundit të presidencës franceze, janë realizuar përpjekje të mëdha politike lidhur me këtë. Për të zgjidhur këtë situatë, ne do ta bëjmë vlerësimin në muajin qershor. Unë shpresoj ende me gjithë zemër që do të jemi në gjendje para fundit të qershorit që ta bëjmë këtë gjë. Natyrisht, në qoftë se kjo nuk ndodh, atëherë duhet ta rishojmë situatën. Dhe pozita e kryeministrit është plotësisht e arsyeshme dhe përligjur lidhur me këtë. Përsa i përket Ballkanit të Hapur, më lejoni ta përsëris në sajt të pyetjes suaj, unë personalisht, po e them dhe frëngjisht, e mbështes Ballkanin e Hapur dhe uroj që të gjithë të bashkohen në këtë nismë. Sepse sa më shumë që t'jen, do t'jen atë që më të më dha aftësit për të bashkëpunuar, për të forcuar strukturat ekonomike, politik. Kjo do t'a lecoj afrimin e Ballkanit perëndimor me Bashkimin Evropian. Me paketat financiare shumë të më dha që bashkimi ka mobilizuar për Ballkanin perëndimor, sepse janë paketa financiare për të financuar një infrastrukturë dhe që duan të kërkojnë të favorizojnë lidhjet rajonale për të rritur shkëmbimet ekonomike dhe për marrin parasysh sfidën e transformimit digital edhe ndryshimeve klimatike. Është edhe çështja energjetike që është një çështje gjeopolitike që lidhet me aftësinë blerëse, me fuqinë blerëse. Kjo lidhet me pyetjen e mëparshme. Kjo ka shumë kuptim në kuptimin tim. Duhet vënë kjo, duhet krijuar kjo platformë politike. Duke pritur, duhet bërë ky hap integrimi në plan
planin politik, duke u mbledhur të gjithë në të njëjtën tryezë për të menduar së bashku, për të pasur një inteligjencë kolektive të përbashkët. Kjo do t'a lehtësoj procesin në qoftë se kemi një kapacitet për që në qoftë se kemi aftësi që t'i mobilizojmë të gjitha inteligjencat politike të përbashkëta. Patjetër që kjo mbetet për të parë, por ajo që ne do të bëjmë është ajo që thash. E kemi thënë me kohë që ne nuk kërkojmë të ndahemi nga Maqedonia e Veriut, për sa kohë ka akoma hapësirë që të mendohet se Bullgaria mund të hapë rrugën. Dhe, siç e dini, bëm dhe një konsultim kombëtar ku i përfshim qytetarët e vendit që t'japin opinion. Dhe ishin thuajse gjysmë milioni shqiptarë që u shprehën dhe thanë që nëse edhe me përmbylljen e presidentes franceze kjo çështje nuk do të zgjidhet, atëherë ne jemi në drejtën tonë që të kërkojmë që të dalim nga rrezja e konfliktit që Bullgaria ka hapur me Maqedoninë e Veriut. Dhe do t'i drejtojmë patjetër të gjithëve, unë e kam bërë të qartë edhe sot, e biseduam, e kam bërë të qartë në gjitha takimet që kam pasur të nivelit më të lartë që ky do të jetë qëndrimi ynë, por deri në fund, kur të bëhet mbledhja e Këshillit Evropian, edhe në mbledhjen e Këshillit Evropian ku jemi ftuar, qëndrimi ynë është që të hapen zyrtarisht negociatat për të dyja. Kjo është njëra. Dhe tjetra përse përket Ballkanit hapur, dua ta ritheksoj me këtë rast se isha ndje në Berlin dhe kemi pasur takime me të gjitha partit politike në Bundestag, plus edhe me ministrin e jashtëm. Dhe miti që është krijuar që Gjermania është kundër Ballkanit hapur është një ushqim për konsum lokal. Gjermania nuk është kundër Ballkanit hapur, por Gjermania kërkon që Ballkani i hapur të jetë gjithëpërfshirës. Janë dy gjëra të ndryshme dhe këtë e tha edhe presidenti që të gjithë janë të inkurajuar të gjithëpërfshihen. Kështu që të jemi shumë të qartë, Ballkani i hapur është një nismë, madje me presidentin po diskutonim dhe solli shembullin e Beneluxit. Kështu nisi edhe ai proces. Nisi fillimisht me më pak vende se sa pastaj u përfshin. Është një nismë e cila synon implementimin, jetësimin e të gjitha parimeve të lirisë së Bashkimit Evropian. Lirinë e lëvizjes njerëzve, të mallrave, kapitaleve dhe shërbimeve. Njësoj si Bashkimit Evropian dhe që kërkon të ecë më shpejt për të garantuar zbatimin e atyre që kemi dakordsuar në procesin e Berlinit. Procesin e Berlinit, që është si thuash themeli i Ballkanit hapur, nuk mund ta implementojnë as kancelleria gjermane, as presidenca franceze, as Bashkimi Evropian në Bruxelles. Duhet ta implementojmë ne këtu, qeveritë këtu. Dhe prandaj është krijuar Ballkani i hapur dhe Ballkani i hapur do të vazhdojë. Dhe ne jemi të hapur për të gjitha vendet që të vinë, të ulen dhe të vazhdojmë të punojmë për ato gjëra për të cilat mund të bijem dakord. Nuk është e thënë, sepse historia na ka mësuar që nuk arrihet tek paqja përfundimtare dhe tek zgjidhja e gjithë konflikteve duke mos u ballafaquar në tavolinë për ta filluar nga gjërat më të thjeshta që mund të zgjidhen më kollaj. Dhe për të bërë ato bashkëpunime që janë të rëndësishme për njerëzit në jetën e tyre të përditshme. Nuk mund të bëjnë njerëzit pengje të lëvizjes nga të katër anët se duhet të arrijmë paqen përfundimtare, pastaj fillojmë lëvizje me kundërt tash vërtet. Dhe e kam sjell këtu disa herë shembullin. Gjermania i kërkoi falje Francës kur erdhi Willy Brandt. Por deri atëhere kishin ndodhur shumë gjëra të tjera. Dhe nuk u fillua nga falja, u fillua nga komuniteti i përbashkët që u ngrit si një proces
bashkëpunimi. Këtë duhet bëjmë dhe ne dhe këtë do bëjmë. Faleminderit.